Përshëndetje, quhem Edra Çapja, vi nga gjimnazi Konstantin Kristoforidhi në Elbasan dhe si një qytetar e thjesht pikërisht do doja fillimisht t'ju uroja shumë fat në rrugtimin tuaj si kryeministër dhe gjithashtu përgëzime për punën tuaj të deri më tanishme. Pyetja ime për ju është, a do t'i ndihmoj qeveria nxënësit me rezultate të shkëlqyera dhe nëse po në ç'në mënyrë? Faleminderit, faleminderit edhe për urimin. Ne do bëjmë çmos për të ndihmuar të gjithë nxënësit, por padyshim nxënësit me rezultate të shkëlqyera janë ata që meritojnë edhe një respekt të posaçëm. Kur unë kam drejtuar Bashkinë e Tiranës, ne kemi përfshirë në programin e bashkisë për herë të parë një trajtim të veçantë për të gjithë nxënësit me 10-ta dhe besoj që jo vetëm kemi bërë shumë mirë, por ka qenë një program i veçantë që ka dhënë edhe rezultatet dëshiruara, duke ju treguar atyre që udhëheqin me forcën e shëmbullit se meritojnë edhe mirënjohjen dhe respektin e të gjithë shoqërisë. Dhe dëshira jonë është që një program i tillë të shtrihet dhe të përmirësohet në vijim. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje zoti kryeministër. Unë jam Erlil Mali nga qyteti Elbasanit, nga gjimnazia Medakli. Do t'ju bëja një pyetje edhe në formën e një kërkese, nuk e di nëse mund ta bëj. A do të ishte e mundur që për ne nxënësit e mirë dhe kur them për ne maturantët, që në fund të këtij viti shkollor ju të na akordonit bursa për në universitetet evropiane? Sepse do them të drejtën, për prindrit tanë është pak e vështirë që të përballojnë gjitha shpenzimet për universitete me taksa të shtrenjta. Faleminderit. Ka një praktik të njohur, një praktik të vënë lëvizje nga qeveria e mbarshme dhe megjithse praktika ka pasur edhe disa probleme, e rëndësishme është që është një praktikë e mirë dhe ne duam që këtë praktikë mirë ta mbajmë jo vetëm gjallë, por edhe ta çojmë më tutje, duke bërë të mundur që ata të cilët vërtet e meritojnë, ata të cilët vërtet mundohen dhe sakrifikojnë gjatë viteve për rezultatet e tyre, ata të cilët marrin përmes mundit tyre mundësinë për të studiuar më tutje në universitetet njohura dhe që nuk e kanë mundësinë ekonomike për të mbështetur studimet e tyre, të kenë në mbështetje qeverinë, të kenë në mbështetje shtetin shqiptar. Përshëndetje zoti kryeministër, në radhë të parë ju falenderoj që na ne keni dhënë mundësinë të flasim me ju dhe t'ju drejtojmë pyetjet drejt për drejt. Unë jam Oriot Malo, në klasë 11 këtu në shkollën Andon Zako Çajupi në Tiranë dhe do doja t'ju pyesja. Pak më parë ju na informuat mbi këtë nismën e re, kryeministri juaj. Mund të na thoni pak më shumë për këtë nismë, të na shpjegoni si do zhvillohet kjo në muajt në vazhdim dhe çfarë, do të thënë, si do aplikohen, si do në përgjithësi nismën, si do... Unë besoj se një nga gjërat më të rëndësishme për një kryeministër, po edhe për një kryetar bashkie, po edhe për një drejtues të lartë, është që mos u mbas kontaktin e drejt për drejt me realitetin, mos u mbas kontaktin e drejt për drejt me njerëzit, të mos biri prej ati rrëthimit vogël që zakonisht ndodhë kur je në një pozicion të lartë. Dhe nga nga tjetër, unë e kam thënë qysh ditën e parë kur më shbesuar
këtë tyrë kaq e lartë dhe më shbërë ky nder kaq i madh që zyra do t'jetë imja, por pushteti do t'jetë i juaj. Dhe në këtë aspekt besoj se edhe kjo nisëm ndihmon për të dëgjuar, po ndihmon edhe për të komunikuar drejt për drejt me qytetarët, duke ftuar këtu në këtë sallë grupe të ndryshme, përfaqësues të shtresave të ndryshme dhe duke përfituar nga komunikimi drejt për drejt për të përgjigjur atyre pyetjeve që janë pyetjet me të cilat përballen njerëzit në të përditshmën e tyre dhe që jo gjithmonë mediat arrin të ngrenë me të njëjtën thjeshtësi dhe me të njëjtën forcë që mund të ngrenë njerëzit që kërkojnë përgjigje. Dhe në funksion të kësaj, besoj që kjo rubrike përmueshme do të ndihmoj, edhe pse është vetëm një nga shumë rrugët e komunikimit që ne kemi në dispozicion dhe rrugët tjera komunikimi me siguri do të hapim edhe në të ardhmen hap pas hapi. Ju falenderoj për iniciativën që të kërkon për qënë më pranë popullit. Të falenderoj dhe faleminderit për kravatën se nuk më bën që të ndjehem vetëm këtu. Përshëndetje. Përshëndetje, Amelio Yuska, studenti i historisë. Tani, për mendimin tim, mënyra më e mirë për të zhvilluar vendin është evolucioni në kulturë dhe në arsim. Politikat e tjera si rendi, siguria, ekonomia, shëndetësia janë një derivat i tyre. Shqetësimi më i madh në vend janë studentët funksional, të cilët janë produkti diplomave të blera dhe kaosit në arsim. Si mendon se do zgjidhen këto dy probleme dhe cilat do jenë politikat tuaja për zgjidhjen e këtyre dy problemeve? Faleminderit. Kjo është një pikpyetje e madhe që rëndon mbitardhmen e shumë vajzave dhe djemve sot dhe që lidhet me të panjohurën e madhe që ka përpara gjithë secili kur ka përcen pragun e universitetit, pasi sot jemi të gjithë vetëdijshëm që sistemi ynë i arsimit të lartë nuk ka liri konkurrence të bazuar mbi meritën dhe nuk garanton meritën përmes lirisë konkurrences. Njëri ndaj me ju bindjen time se nuk është në fakt ashtu si kundër shpeshherë nënvizohet për mendimin tim padrejtësisht arsimi privat në vetvete problemi. Problemi është në rënjen poshtë në poshtë në tërësit sistemi ton arsimor, në rritjen e parazitizmit dhe fatkesisht edhe të korupcionit në mënyrë horizontale në të gjithë sistemin ton arsimor, si në sistemin shtetëror ashtu dhe në ato privat, dhe mbi të gjitha besoj në mungesën e një baze mbi cilën të gjitha universitetet të mund vlerësohen me kriteret qarta dhe në mënyrë të pavarur dhe përmes cilës të gjitha universitetet mund të konkurojnë drejtësisht. Prandaj, ne besojmë që është e domosdoshme të hedhim një hap tjetër, një hap kurajoz, por një hap shumë të rëndësishëm për të shkuar dhe një sistemi publik pamërësisht nëse universitetet janë shtetërore apo janë private. Që do të thotë nga njëra anë universitetet private të mos funksionojnë më si fabrika që nxjerrin fitime përmes diplomave dhe nga anë tjetër universitetet shtetërore të mos vegjetojnë më bazuar në faktin se jemi të shtetit, na mban shteti dhe përgjithçka përgjigjet shteti. Kjo është një reform e rëndësishme, është një reform e thellë, është një reform pikëdhe e cilës tani më ne i kemi vendosur konceptualisht,
por pas një dyshim është një reformë që kërkon pjesëmarrje dhe kërkon përfshirjen e të gjithë aktorëve dhe faktorëve në sistemin ton universitar, por edhe të atyre që janë konsumatorët e sistemit, qoftë studentët, qoftë prindrit. Dhe kjo periudhë do të shërbej pikërisht për të përvijuar ashtu siç duhet gjithë fizionominë e kësaj reforme dhe pastaj për të kaluar në jetësimin e saj në realitet. Faleminderit. Përshëndetje zotë kryeministër. Unë quhem Marcela Rocha. Pyetja që unë dëshiroj t'ju bëj ka lidhje me taksat. Të ardhurat e familjes time përfitohen nga dy pagat e prindërve të mi. Dhe ditët e fundit kemi parë të publikohen në shtyp lajmi në lidhje me rritjen e taksave që do të aplikohen. Dhe më konkretisht dua t'ju pyes se sa të vërteta janë ato tabelat të taksave që janë publikuar në media. Ju faleminderit. Taksat nuk janë asnjëherë një fjalë që tingëllon ëmbël. Por nga tjetër, unë besoj se tek taksat qëndron edhe vlera e patriotizmit të një shoqërie. Unë besoj se të paguash taksa do të thotë ti je një patriot i mirë, ndërsa të mos paguash taksa do të thotë që t'ja punosh prapa shpine shoqërisë dhe vendit tënd. Por thënë kjo, unë besoj po ashtu që sistemi i taksave do të jetë një sistem sa më i drejtë me të gjithë dhe sa më i ndershëm për të gjithë. Nuk mundet dot që të gjithë paguajnë taksa njësoj, sepse të gjithë nuk fitojnë njësoj. Nuk mundet dot që të paguajnë më shumë taksa ata që kanë më shumë halle, siç ndodh fatkeqësisht në Shqipëri prej shumë vitesh tani më. Ndërkohë që ata që kanë jo më pak halle, sepse kanë halle natyrore të tjera, por që kanë më shumë mundësi paguajnë më pak taksa. Sot në Shqipëri, me sistemi që është në fuqi, sistemi i ashtu quajtur i taksës shesht, një mësues, një infermiere, një polic, paguan më shumë taksa se sa kryeministri. Një biznes i vogël, dhe biznes i vogël është një fjalë goje, sepse në fakt, ju dini shumë mirë që ata që merren me ta shoqëruar biznes të vogël janë qytetarë të vetpunësuar. Të paguajë më shumë taksa se sa një kompani e madhe, një furë buke të paguajë më shumë taksa se sa hotel 15-katësh në Tiranë. Kjo është e padrejtë dhe ne do ta ndreqim këtë padrejtësi. Sistemi i taksave do të bazohet në taksën e ndershme, taksimin e ndeshëm dhe jo në taksën e sheshtë, dhe tabelat cilave ju i referoni dhe në fakt kanë krijuar jo pak shqetësime nuk janë të vërteta, nuk janë zyrtare. Ne sot jemi në një moment të vështirë të ekonomisë sonë, por ne nuk mundet dot që barën më të madhe të kësaj vështirësie u angarkojmë atyre që janë më të dobët. Ne nuk mundem dot që për të kapërcyer këtë moment të kërkojmë atyre që fitojnë më pak të marrin pjesën më të vështirë të përpjekjes për këtë kapërcim. Kështu që kjo është e qartë. Nga anë tjetër, jemi në një diskutim intensiv edhe sot që po flasim bashkë, diskutimi vazhdon me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe me Bankën Botërore, pasi përveç problemeve të çdo familje
dhe çdo biznesi. Shqipëria si etër, si familja jone përbashkët, ka edhe ajo një problem shumë të madh me ekonominë dhe me financat. Dhe në fund fundit, nëse flasim për shërbime më të mira, nëse flasim për më shumë arsim cilësor, më shumë shërbim shëndetësor cilësor, po edhe më shumë punësim dhe infrastrukturë, flasim për më shumë mundësi për t'i financuar këto shërbime. E nëse tek punësimi përpjekja duhet fokusohet tek rritja e aftësisë sipërmarrjes për të krijuar vende të reja pune, tek shërbimet përpjekja duhet fokusohet për të mbledhur më shumë taksa dhe për të pasur më shumë para në dispozicion që t'i financojmë të shërbime. Dhe kur flasim për mbledhje më shumë taksa, nuk kemi parasysh që ata që paguajnë të paguajnë më shumë, ndërsa ata që s'paguajnë apo që janë mësuar të mos paguajnë vazhdojnë mos paguajnë. Po flasim në radhë të parë për të zgjeruar bazën e taksa paguzve në mënyrë që barra të shpërndahet në sa më shumë supe. Dhe të mos ambajnë këtë barrë ata që janë më korrekt me ligjin dhe me shoqërinë. Për të përballur problemin e përbashkët të ekonomisë dhe të financave të vendit, ne na duhet një program i ri me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Dhe ky program i ri në kupton në fund nëse do të bijem dakord dhe do të bijem dakord për ta bërë këtë program, qoftë marrjen e një ndihme, por qoftë plotësimin e atyre kushteve që do të ketë marrveshja me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Kështu që sigurisht Shqipëria i ka të gjitha mundësitë për të kapërcyer krizën ku ndodhet, por kriza është e pa kapërcyeshme nëse secili nuk merr pjesën e vet të përgjegjësisë. Ata që fitojnë më pak sigurisht do të paguajnë më pak, ata që fitojnë më shumë sigurisht do të paguajnë më shumë, dhe të gjithë bashku do të bëjmë më shumë që Shqipëria ta kalojë sa më shpejt këtë fazë të vështirë dhe pastaj të fillojë një rritje e qëndrueshme ekonomike që të shoqërohet me më shumë punësim, dhe që të shoqërohet sigurisht dhe me më shumë të ardhura për të financuar ato shërbime për cilat njerëzit me drejtë ankohen sot dhe cilat kemi detyrimin të përmirësojmë. Përshëndetje. Unë jam Andi Shkira, student në Fakultetin e Drejtësisë Universitetit Tiranës. 23 vjetë më parë, studentët kërkuan jo vetëm ndryshimin e sistemit politik, por dhe atë jurisprudencial. Dhe sot, 23 vjet më pas, 8 dhjetor 2013, ne e gjejmë drejtësinë të rënë përmbys. Dhe tashmë jemi në vigjilje të mbylljes së 100 ditëve të para të qeverisë tuaj. Dua t'ju pyes çfarë keni bërë dhe çfarë do të bëni për të ndryshuar këtë gjë, apo thjesht do të mjaftoni me idenë që drejtësia është e pavarur dhe me këtë rast lani dhe duart. Faleminderit. Pyetje e vështirë, po pyetje e drejtë. Në radhë parë më lejoni të them që 100 ditë janë mjaft për të shkruar dhe për të prezentuar kartë vizitën, nëse mund të them kështu, një qeverie. Por janë shumë pak për të realizuar gjërat që një qeveri ka marrë për sipër. Pa dyshim, kartë vizita ka shumë rëndësi dhe prezantimi i parë ka shumë rëndësi. Më pëlqen shumë një fjalë që thotë përgatitu mirë për prezantimin e parë, se zakonisht nuk ke një shansë në dytë mbas një prezantimi të keq. Ndërkohë që problemi i drejtësisë është një problem që i kapërcen
kufit e mundësive të një qeverie në vetvete. Ju e dinë shumë mirë që ne në bas kushtetutës sonë kemi tre pushtete të ndara dhe të pavarura në njëra tjetra. Qeveria është vetëm një nga këto tre pushtete, pushteti ekzekutiv. Pushteti legislativ është parlamenti dhe pushteti gjyqësor është ajo që me një fjalë të vetme ne e quajmë drejtësia. Por kjo nuk është një arsye as për të tërhequr dhe as për të larë duar duke thënë drejtësia është e pavarur, ne s'kemi çfarë bëjmë dhe kështu s'na mbetet vetëm se të bëjmë se hir me shumë keqardhje me të pabërat thuajse të përditshme të sistemit drejtësisë. Përkundrazi, ne duam dhe do të bëjmë gjithçka për ta reformuar dhe transformuar sistemin e drejtësisë, por duke filluar përsëri nga vetja. Unë kam besuar gjithmonë që në një vend që qeveriset me padrejtësi dhe përmes padrejtësisë është e kotë shkosh ta kërkosh drejtësinë dyert e gjykatave apo duke trokitur nderin e prokurorisë. Shëmbulli që jep qeveria është shumë i rëndësishëm në krijimin e një atmosfere dhe të një marrëdhënie caktuar mes qytetarëve dhe drejtësisë apo drejtësisë dhe qytetarëve. Dhe sigurisht kur qeveria shikon se si qeveria bën përditë padrejtësira, madje se si qeveria përfiton apo njerëzit në qeveri përfitojnë përmes padrejtësive, është iluzion të presësh drejtësi pastaj në dyert e drejtësisë. Dhe besoj që në këto ditë ne kemi dhënë mesazhe shumë të qarta përmes punës që kemi bërë, vendimeve që kemi marrë dhe shëmbullit që kemi shëruar, që ne duam të ndajmë qeverisjen, procesin qeverisës nga të këqijat që fatkesisht e kanë karakterizuar për vite të tëra. Pra nga një proces keq qeverisje, duhet të ndërtojmë një proces mirë qeverisje. Dhe këtë problem kompleks, problemin e drejtësisë, duam të trajtojmë si një smundje të rëndë që kërkon një konsult të gjërë për të vendosur jo vetëm diagnozën, sepse diagnozën mund të vendosë çdo kush në Shqipëri sot për sistemin e drejtësisë, po edhe për të vendosur recetën e duhur, për të bërë terapinë e duhur për këtë smundje. Sigurisht kjo është një smundje e rëndë, është një kancer, dhe kërkon një terapi të fortë. Nuk mund shërohet as me aspirina dhe as me antibiotik. Kërkon një terapi të fortë. Ne po përgatitemi për këtë dhe më herët se vonë do të hapim një debat të madh me të gjithë për të adresuar këtë smundje dhe për të rënë dakord për terapin që pastaj të gjithë bashku duhet të ekzekutojmë në funksion të goditjes të këtij kanceri që po i merr frymën shoqërisë. Përshëndetje. Quhem Tauta Dinaj, se jam pak e shkurtër. Vim nga Universiteti Mjekësor i Tiranës. Rast të parë dua t'u falenderoj që bëni të mundur ku studentët dhe nxënësit të diskutojmë rreth problemeve apo rreth kërkesave tona. Edhe më shumë më jepet rasti, jo vetëm në emrin tim, po edhe në emër të studentëve të Universitetit Mjekësor, doja që t'ju parashtoja një kërkesë apo një problem që neve kemi në lidhje me ekzistencën e Universitetit Mjekësor si institucion. Duke qenë se që kur u shkruar si institucion, kemi pasur goxha problematika, duke filluar që nga vetë fakultetet e krijuara që pothuajse janë inekzistente,
apo edhe të atyre problematikave që ekzistojnë midis dekanateve dhe rektoratit ku secili përpiqet ja kalojnë njëri tjetrit, po ashtu edhe me njohjen e diplomave tona në tregun ndërkombëtar ku Universiteti Mjekësor i Tiranës nuk figuron si një universitet. Këtu bëhet fjalë për neve të cilët na zuri krijimi i Universitetit të Tiranës, Universitetit Mjekësor të Tiranës në mes të studimeve tona. Doja, domethënë, diçka nga juve, një fjalë me qenë se edhe kjo po ndiqet live nga edhe nga studentë të Universitetit Mjekësor, pasi ne jemi shumë shumë të shqetësuar. Faleminderit. E di këtë shqetësim dhe jam njohur me problematikën e këtij po e quajmë konflikti. Ministri i Shëndetësisë dhe Ministri i Arsimit e kanë pjesë të detyrave të tyre të kësaj periudhe dhe shumë shpejt ne do të kemi një ide të qartë për mënyrën se do të veprojmë, por edhe në këtë rast nuk do të veprojmë duke dhënë një urdhër nga lart poshtë, po edhe duke diskutuar dhe duke dëgjuar ju, duke dëgjuar tjerët, sepse siç e dini është një çështje ku jo të gjithë janë në një mendje dhe duke dalë në konkluzionin e duhur pa humbur kohë dhe pa ju humbur kohë as juve dhe as të tjerëve. Ju siguroj për këtë. Meral Todri, Universiteti Marin Barleti. Doja t'ju pyesja, cilin nga ministrat ka qenë ai që ju ka ndihmuar më shumë dhe cili ka qenë më problematiku? Faleminderit. Nuk besoj se do ishte ide e mirë për mua që të bëja këtu një klasifikim, por për këtë periudhë kohe mund t'ju them se skuadra e qeverisë e ka përballuar, besoj unë ashtu si duhet, sfidën dhe ajo çka unë kam dashur dhe dua në qyshka momenti parë është që ne të punojmë si një skuadër. Dhe edhe në këtë aspekt ne kemi ndryshuar gjithë metodën e punës, duke e lënë më njanë metodën tradicionale të punës qeverisë dhe duke vënë jetë ditë pas dite një metodë të re pune që bazohet shumë në komunikimin e brendshëm mes gjithë anëtarëve të qeverisë, në takimet e përjafshme qoftë të gjithë bashkë, qoftë në grupe të ndryshme për të trajtuar probleme të ndryshme që duket sikur janë problemet një ministrie apo të një tjetre, por në fakt janë probleme që nuk mund zgjidhet pa ndërveprim. Dhe deri këtu nuk do thosha asgjë të pavërtet nëse do thosha që anëtarët e qeverisë janë në lartësinë e duhur dhe po e kryejnë detyrën me mjaft përkushtim dhe zotësi. Por sigurisht për të mos ju lënë pa asnjë përgjigje konkrete, mund të them se unë kam fatin të kem një zëvendës që jemi bindur çdo kryeministër do ta donte ta kishte. Një ministër të brendshëm që jemi bindur jo rastësisht ka marrë nota shumë pozitive vazhdimisht në sytë e opinionit publik, një ministër të jashtëm që po bën një punë të admirueshme, edhe pse një pjesë e kësaj pune është larg syve të publikut, dhe me radhë, për të mos i përmendur të gjithë, ministra që edhe nëse në këto
dy muaj e pak nuk kanë rënë shumë në sy, ju siguroj se janë duke punuar me përgjeshmëri të lartë dhe duke përgatitur 4-vjeçarin me shumë zotësi. Ne në përfundim të 100 ditëve do të bëjmë një takim të hapur dhe aty jam i bindur që njerëzit do të shojnë shumë çka nuk ka qenë parasyve gjatë kësaj periude, por që është një punë konkrete dhe është një punë që do të vlej shumë për t'i dhënë një nga një përgjigje pyetjeve dhe shqetësimeve të njerëzve në shumë sektor. Sepse janë probleme të cilat prekin jo të gjithë drejt për drejt, edhe pse ndikojnë drejt për drejt në ecurinë e punëve në vendin tonë. Fjala vjen problemet që kanë të bëjnë në fshatin, janë probleme të një grupi të madh shoqëror, po ndaj të cilave njerëzit në qytet nuk janë domosdoshmërisht po aq të vëmendshëm sa që janë ndaj problemeve që i prekin ata drejt për drejt. Problemet që kanë të bëjnë me pasuritë natyrore, me minerat, me naftën, janë probleme që lidhen me raportet me pjesë të caktuara të gjithë zinxhirit të ekonomisë, por që ndikojnë drejt për drejt në të gjithë zinxhirin e ekonomisë. Dhe qoftë në rastin e parë, qoftë në rastin e dytë, unë besoj që ne kemi ministra që janë plotësisht lartësinë e sfidës. Sfida është e madhe, por në fund fundit kjo është arsyeja pse ne jemi votuar. Përshëndetje, unë quhem Jonida Durbaku, jam maturante në gjimnazin Partizani dhe përveç se duhet i përkushtohem këtë vit shumë mësimeve të mia, duhet mendoj edhe për të ardhmen time, për tregun e punës. A do të jem unë zonja që të gjej një punë në pas diplomimit tim? Pra pyetja ime për ju është, gjatë qeverisës tuaj, të rinj, pas diplomimit, a do të mund të punësohen si pas meritave të tyre? Faleminderit. Sigurisht që në fund fundit kryefjala e programit ton dhe kryefjala e shqetësimit sot në Shqipëri është punësimi. Po punësimi nuk është një nga ato arritje që mund të shënohen në 100 ditë. Punësimi është një arritje që do të shënohet hap pas hapi pasi të kemi kaluar një periudhë të mandatit kur të kemi vendosur pikëta e dhura të punës për punësimin. Sot fatkeqësisht punësimi konsiderohet si obligim i sektorit publik dhe kërkohet përgjithsisht që të garantoj shteti. Ndërkohë që motori punësimit natyrshëm është biznesi. Biznesi i vogël dhe biznesi i madh. Dhe fuqizimi i biznesit vogël, krijimi i kushteve për rritjen e biznesit të madh, e mbi të gjitha krijimi i hapësirave për rritjen e volumit investimeve të huaja, janë edhe pjesa më e rëndësishme e përgjigjes për punësimin. Ndërkohë që sot, pa dyshim, ju, të reja dhe të rinjtë e këtij vendi, ndërkohë që vazhdoni shkollën, vazhdoni studimet, jetoni me ankthin se çfarë ju pret më pas. Edhe për shkak se, siç e tha në fillim, ka shumë pak vlerësim të meritës dhe ka shumë diploma të pamerituara. Por ajo që ne na shqetëson në radhë të parë është ndryshimi i këtij sistemi edhe në funksion të punësimit, duke
krijuar alternativën e arsimit profesional dhe duke mos detyruar gjithë të rinjt bashkë me prindrit që të shpenzojnë energji dhe parat familjes për të marrë në fund një diplomë që s'ka asnjë vlerë. Por duke krijuar kushtet që kush dëshiron dhe i ka aftësitë dhe përkushtimin për të shkuar më tutje dhe për të marrë diplomë e për të bërë një karrierë të caktuar përmes arsimit më të lartë, ta bëj këtë në një hapësirë ku konkurenca dhe merita vendosin, ndërkohë që shumë kusht tjetër, ashtu si ndodh në të gjithë vendet normale, të zgjedhë zanatin dhe përmes zanatit të siguroj jetën e tij, të ofroj shërbimet e tij, të hapi një biznes, të fitoj para dhe të mos vuaj papunësin. Thënë gjitha këto, unë besoj se potenciali për të kapërcyer këtë periudhë shumë të errët papunësie dhe për të filluar rritjen ekonomike me punësim është aty. Na duhet bëjmë më të mirën që këtë potencial ta kthejmë në një realitet të prekshëm nga gjithmonë më shumë njerëz dhe jam i bindur që do të dalim. Jam i bindur. Përshëndetje zoti Rama, Endri Martiri, student i drejtësisë. Pyetja ime është lidhe me një temë që është për një interpretim zgjeruar ditëve të fundit nga media dhe nga opinioni në përgjithësi në lidhje me ndërtimet që janë prishur në Bregdet. Thuhet që qeveria ka lekje të paguaj banor dhe nuk ka lekje të paguaj invalidët. Kjo është pyetja ime konkretisht. Faleminderit. Falenderoj për këtë, është një pyetje që në fakt e kam dëgjuar gjatë gjithë këtyre ditëve, jo një rast, po në shumë raste. Është një pyetje që është legjitime për shumë njerëz cilët sot janë në vështirësi. Dhe këtu kam dy sqarime për të bërë. E para, ne kemi ndërmarrë një nismë që unë e konsideroj shumë të rëndësishme për Shqipërinë që duam, për Shqipërinë që ju meritoni, që lidhet me ndalimin përfundimtar të abuzimit të përditshëm dhe të përshumë vjetshëm me territorin, me pronën tonë përbashkët. Pjesë e kësaj nisme është aksioni ynë për të shliruar Bregdetin, duke filluar nga Bregdeti i Vlorës, nga të gjitha ndërtimet abuzive, qofshin ato paleje, qoftë edhe ndërtimin fjalë që është një ndërtim abuziv i bazuar në një procedurë e cila nga fillimi i fundit është abuzive, por ku në mirë besim qytetarë kanë shpenzuar para për të përfituar një apartament apo një hapësirë. E pra, do të ishte tërësisht e padrejt që këta qytetarë që kanë përfituar në mirë besim, sepse janë bazuar në dokumenta hipotekor, të dalin të dëmtuar, dhe dëmtuar jo pak nga kjo histori, që është një histori përpjekje për të zhdëmtuar një qytet tërë dhe unë besoj një popull tërë në një nga pasuritë më të mëdha që kemi, që është Bregdeti. Këtu nuk flasim për një shkatërim qorrazi. Se kam dëgjuar që ka dhe që thonë, këta vetëm po shkatërojnë, po nuk po ndërtojnë. Këtu flasim për rikthimin e një drejte themelore
të shkelur me këmbë dhe të abuzuar për vite të tëra të një qytetit tërë, por dhe të një popullit tërë për të përfituar nga një pasuri kaq e madhe sa ç'është Bregdeti. Kjo është një pasuri në shumë plane. Dhe rikthimi i lishmërisë në vijën bregdetare, vënia në lëvizje e planeve dhe projekteve të Shqipërisë së gjeneratës tjetër në vizion dhe në standarde, realizimi i këtyre projekteve, transformimi i kësaj vije bregdetare në një vijë bregdetare të një cilësie ndërtimore si në shumë pika të rreshtet mes dheut, do të thotë ndër tjera apo mbi të gjitha rimëkëmbje ekonomike. Do të thotë edhe rimëkëmbje sociale, edhe rimëkëmbje morale e shoqërisë. Dhe prandaj këtu nuk bëhet fjalë se po prishet një godinë apo prishet një godinë tjetër. Këtu bëhet fjalë për një nismë, për një vizion dhe një projekt që është tërësor dhe duhet parë në tërësi. Ana tjetër është pamundësia që kemi pasur deri në çastin që po flasim për të paguar normalisht njerëzit nevojë, ata më në nevojë që janë invalidët, paraplegjikët dhe tetraplegjikët, që prej muajsh nuk marrin pagesën që shteti ka detyrim t'i japë. Arsyeja është sa e thjeshtë ajo dhe tronditëse. Sepse mbi 90% të parave të caktuara për ta, qysh në fillim të vitit, në buxhetin e vitit 2013, janë shpenzuar deri në qershor të vitit 2013. Dhe janë shpenzuar për arsyet e mos arsyes së fushatës elektorale. Dhe janë shpenzuar jo për t'u dhënë atyre që u takojnë, po për t'u dhënë shumë të tjerëve që janë përfshirë në këto skema si invalid apo si njerëz nevojë për ndihmë ekonomike, pa qenë në fakt as invalid dhe as në nevojë për ndihmë ekonomike, po thjesht për të marrë votën duke u paguar lekët e dedikuar në buxhet nga taksat e shqiptarëve për ata që realisht i meritojnë ato lekë mbas ligjit. Thuash që pse me këto lek po shëmbet një pallat dhe nuk po paguhen këta, është në fakt shumë abuzive, sepse e para me këto lek nuk po shëmbet një pallat. Me këto lek ata që kanë përfituar në mirëbesim dhe që nuk kanë arsye pse të paguajnë koston e madh të një procedure tërësisht abuzive, do të marrin dëmshpërblimin, sigurisht duke paraqitur gjithë dokumentacionin e nevojshëm, ndërkohë që edhe sikur të ishte ndryshe, këto lek jo vetëm nuk mjaftojnë, por janë shumë pak për të zgjidhur problemin tjetër. Problem që ne po bëjmë çmos si ta zgjidhim, që do ta zgjidhim me patjetër një orë më parë. Se kemi gjithashtu shëndetje, kemi gjithashtu pyetje edhe nga rrjetet sociale, të cilat janë të shumta, ashtu tepër për sot kur kryeministri është në këtë dhjetor vetë realizuesi i ëndrrës dhjetorit vitit 1991. Një prej pyetjeve vjen nga Brikeno, i cili ju drejton pyetjen: gjatë karrierës tuaj, a ka patur ndonjë moment apo ngjarje që të ka bërë të dyshosh për bindjet e tua politike? Do shta pyetja më sakt, ose do shta kuptimi sakt i pyetjes dhe ishte a ka patur një moment apo një ngjarje që për cilën mund të ketë qenë përgjegjëse
partia ku unë jam antar dhe më ka bërë dyshoj për partinë. Po me që ky është interpretimi im, unë nuk po ja përgjigje këtij interpretimi dhe po them që bindjet e mia janë arsyeja pse unë jam pjesë asaj familje politike ku jam pjesë dhe pse unë jam dhe këtu sot. Kështu që nuk kam dyshim në bindjet e mia nëse flasim për bindjet politike. Nëse flasim pastaj për bindjet lidhur me një çështje apo me një çështje tjetër, ato mirë është mos jenë të palëvizshme për sa kohë ka dhe tjerë që të nimojnë që ti modifikosh apo edhe ti ndryshosh. Fjala vjen kur nisësh për të bërë një reformë, ke një bindje caktuar, por kur pastaj fillon puna për ta përgatitur reformën, ajo bindje mund të modifikohet në një mënyrë të caktuar, pa ndryshuar në thelbin e vet, kuptohet. Dhe në thelbin e vet bindjet politike ndajnë ata që thonë jam më majtas, nga ata që thonë jam më djathtas, ata që thonë jam socialist, nga ata që thonë jam demokrat, dhe në këtë aspekt, sinqerisht, unë nuk bëj pjesë në atë grup njerëzish që mund të ndryshojnë themelin e bindjeve të tyre. Të paktën jo më në kuptimin e mirë të fjalës. Jam shumë i vjetër për të ndryshuar bindjet politike tani. Një pyetje tjetër që vjen nga rrjeti social i Facebook, vjen nga Ida, e cila pyet: Zoti kryeministër, a influencoheni më shumë nga komentet dhe kritikat e analistëve dhe gazetarëve apo nga reagimet në rrjetet sociale si Facebook dhe Twitter? Të them drejtën, unë konsumoj pak gazeta dhe televizion, qoftë për arsye të kohës që nuk ma lejon që në ato pak momentet lira të vazhdoj të ndjek atë që në fakt është puna e gjithë pjesës tjetër të kohës, që dhe sepse besoj që nëse i shkon shumë pas komenteve, atëhere jo vetëm konsumon shumë kohë, po rrezikon që të bësh më pak punë. Sigurisht që komentet, kritikat, sugjerimet që bëhen qoftë në përmjet medjave, qoftë në rrjetet sociale, kanë vlerë në tyre, dhe për këtë arsye në skuadrën tonë që merret me komunikimin ka sy dhe vesh shumë të vëmendshëm që i mbajnë shënim ato për të nxjerrë konkluzionet caktuara. Po unë personalisht funksionojnë për mes këti filtri, për mes filtrit skuadrës komunikimit. Për të vazhduar me tej, me një pyetje që vjen nga Adela, e cila pyet: Të dhjetori është futur një historinë dhe ndërgjirin tonë si shoqëri si një moment heroik. A mendoni që ne sot kemi një perspektiv të qartë mbi ngjarjet e asaj kohë? A mendoni se këto ngjarje duhen parë me një sy kritik? Besoj që dhjetori 90-s është një moment historik cilit gjithmonë do t'i referohemi si momenti një ndryshimi të madh dhe të jashtëzakonshëm. Sigurisht brenda lëvizjes së dhjetorit ka pasur gjëra që historia si histori i lëm plan dytë, por që sidomos për ne që jemi bashkohës me historinë, vlejnë edhe të lexohen, vlejnë edhe të gjykohen, vlejnë edhe si një bazë për të kuptuar rrjedhën e ngjarjeve, për të kuptuar personazhet e kështu me radhë, besoj unë. Dhe paradoksi më i madh në këtë nivel dytë të ngjarjes, sepse nivelin e parë ngjarja është historike dhe pik, është dikush si unë që
Lëvizjen dhjetorit u përfshiva nga pozitat e njeriut që si shumë tjerë, isha pak më i madh se ju, po në lëvizjen e studentëve dhe pedagogëve, e njeriut që vinte nga rruga e kundërshtimit me partinë e punës, është sot kryetar i Partisë Socialiste që lindi nga transformimi rrënjësor i Partisë Punës dhe dikush si lideri i Partisë Demokratike që erdhi në lëvizjen e dhjetorit si antar i Partisë Punës u bë pastaj kryetar i Partisë Demokratike. Është një paradoks i madh, por është pjesë e paradokseve të historisë, ndërkohë që ka dhe një element tjetër shumë të rëndësishëm që përsëri buron nga ky niveli i dytë i dhjetorit, që në Partinë Socialiste që rëndom nga pala tjetër në vite është akuzuar dhe vazhdon të akuzohet si ata që ishin atyre, nga ata që ishin atyre s'ka absolutisht asnjë në drejtim. Në Partinë Demokratike, ata që ishin atyre kanë një që si ta kishin zgjedhur me dorë për të mos u harruar kur që ai ishte me ata dhe ata ishin me të. Edhe ky është një paradoks. Kështu që në këtë aspekt, lëvizja e dhjetorit ka shumë element që i vlejnë njerëzve për të kuptuar rrjedhën e ngjarjeve, për të kuptuar personazhet dhe për të kuptuar edhe paradokset. Pyetja e radhës vjen nga Gerti, i cili ju drejton pyetjen: a mendon se këto ditë 100 ditë si kryeministër të kanë ndryshuar ty ose këndvështrimin tënd për shoqërinë? Tani sigurisht është një punë që kur e shikon nga jashtë mund ta marrësh me mend, por kur e shikon nga brenda kupton se nuk merret dot me mend. Është një punë e jashtëzakonshme për nga privilegji i madh që të shbër për të bërë këtë punë, për të drejtuar dhe për t'i shërbyer popullit tënd, por është një punë që për nga intensiteti dhe për nga mënyra se si gjërat ndërthuren mes atyre që ti planifikon dhe atyre që ndodhin, është e pakrahasueshme me asgjë të paktën që unë kam bërë më parë. Besniku ju pyet: përshëndetje zoti kryeministër. Nëse mund ta vizualizoni, si do të dukej piktura e karrierës tuaj politike? Si do duhet piktura e karrierës time politike? Nuk e di. Unë do kisha dëshirë që në fund të ngjante kësaj sale hartash, po shikojmë si do duket në fund. Deri tani është një pikturë në proces. Të kalojmë te pyetjet live nga salla, besoj se ka shumë duar që ngrihen. Përshëndetje zoti kryeminist. Gjatë fushatës tuaj elektorale keni premtuar se do të hiqni mandatin e deputetëve të çdo ministri. Ende nuk është parë të bëhet realitet. Është menduar për një moment të dytë apo jeni tërhequr nga ky premtim? Jo, faleminderit. Nuk jemi tërhequr. Është një procedurë që kemi qenë të kujdesshëm përpara se sa ta fillojmë, për shkak se ju e dini, apo nëse se dini, ose kujtë se di, po i kujtoj, ke i pasur nevoj për një votim me shumit cilësuar dhe nuk kemi të shiruar që të kishim problemet natyres procedurale të kalimit të mandateve nga njësa duar tjera, dhe tani është momenti kur ke procedur është bërë gati dhe të filloj të zbatohet. Jo, ne do të qëndrojmë ndarjes mandateve dhe vonesa, nëse mund të themi, ka qenë natyres tërsisht procedurale dhe jo natyres
parimore apo aq më pak shprehe ndonjë ngurrimi për të mbajtur një zotim për publik. Përshëndetje zoti kryeministër, quhem Elana Dobi. Si një re që votova për ju, kryeministri im, dhe që shpresoj për një të ardhme më të mirë. Duke u bazuar në deklaratën tuaj për një bashkë qeverisje strategjike me Kosovën, mblidh një pyetje. Si mendoni se do jenë në vazhdim zhvillimi marrëdhënieve me Kosovën nga pikpamja ndërkombëtare dhe kombëtare? Faleminderit. Let ndarim vetëm një moment dhe të mendojmë vetëm një gjë. Ky vit i ri që vjen, 2014, është i pari vit i ri që i gjenë të gjithë në shtëpi. Dhe askënd me një pushkë në dritare, duke marrë shënjestër shtëpinë e fqinjit. Në historinë e Ballkanit. Qyse Ballkani ekziston. Që do thotë që ka ndodhë diçka e jashtëzakonshme në rajonin tonë, dhe marrëveshja e paqes mes Serbisë dhe Kosovës ka shënuar praktikisht fundin e procesit të shkatërimit të ish Jugosllavisë dhe fundin shpresoj të përgjithmonshëm të konflikteve në Ballkan. Është një paqe që është në të njëjtën kohë një hapësirë e madhe mundësish të reja zhvillimi ekonomik dhe social. Dhe në këtë kontekst edhe bashkëpunimi ynë me Kosovën zhvillohet në një kohë kur rajoni ka marrë një përmasë të re, përmasën e paqes. Duke zbritur tani në marrëdhënien e drejtë për drejtë Shqipëri-Kosovë, ne kemi besuar prej vitesh se shumë më tepër mund të ishte bërë nga ana jonë, nga ana e Shqipërisë, dhe ne do të bëjmë realitet ato zotime që kemi marrë për ta kthyer marrëdhënien me qeverinë e Kosovës dhe për të kthyer marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Kosovës në marrëdhënie të bazuara tek një bashkëqeverisje strategjike. Ne e kemi thënë qysh në kryet herës që për ne kufiri dhe kufit janë të palëvizshëm, por në të njëjtën kohë jemi të bindur se i kemi të gjitha mundësit që kufiri mes nesh ta bëjmë tërësisht të padukshëm dhe të japim jetë një sër politika shtreja bashkëpunimi në të mirën e popullit shqiptar në dy anët e kufirit, duke bashkëpunuar për sigurinë energjetike, duke bashkëpunuar për ofertën e njësuar turistike, duke bashkëpunuar për sistemin unifikuar arsimor, duke bashkëpunuar për të fuqizuar hapësirë rurale këtej dhe andej kufirit dhe për t'i dhënë më shumë vënd dhe më shumë shanse prodhimit bujësor këtej dhe andej kufirit, duke bashkëpunuar për bashkimin doganor dhe për lehtësimin e të gjitha atyre problemeve që i kanë shqetësuar vimësisht si përmarsit këtej dhe andej kufirit, pra hapësirë e bashkëpunimit është jo vetëm kaq, po ende më e madhe se kaq. Na takon ne që këtë hapësirë bashkëpunimi ta shfrytëzojmë maksimalisht dhe kësaj hapësire paqe t'i japim për masën e zhvillimit ekonomik dhe social, jo vetëm mes Shqipërisë dhe Kosovës, po mes gjitha vendeve të rajonit. Përshëndetje. Përshëndetje.
Unë jam Viola Mikollari. Jam morë. Duke marrë parasysh dhe nga të gjitha problematikat që u hodhën nga studentët e tjerë, do doja të dija, a ka pasur ndonjë moment që ju keni menduar ç'mu desh kjo punë? Me siguri ka pas momente kur edhe juve ju vjen thoni ç'mu desh kjo shkollë, ç'mu desh kjo lëndë, ç'mu desh kjo klasë, apo ç'u desh prindërve kjo lagje që zgjodhën. Momente të tilla besoj kanë të gjithë dhe ka gjithmonë, por kalojnë shpejt edhe nuk lënë gjurmë. Përshëndetje, unë quhem Pamela Kazazi dhe jam maturante Gjimnazit Partizanin Tiranë. Atëherë unë doja t'ju pyesja kur do marr fund eksperimentimi me sistemin arsimor në Shqipëri, pasi shohim që vazhdimisht ndodhin ndryshime që krijojnë destabilitet, pa konfuzion, pa siguri edhe na pengojnë të krijojmë ide më të qarta për të ardhmen tonë, se çfarë duam të vendosim të bëjmë me veten tonë. Faleminderit. Ke shumë drejtë dhe ky është fati i reformave të bëra nga lartë poshtë, të imponuara nga lartë poshtë, të projektuara pa dialog, pa gjithë përfshirje, pa sensin e përgjegjësisë reciproke dhe pa objektivin e partnershipit. Ne nuk do të bëjmë këtë gabim. Unë kam thënë më parë, po ju siguroj se përsëris pothuajse për ditë me pjesëtarët e skuadrës qeverisë që kemi një fat. Pararësit tanë na kanë lënë dhurat një libër goxha me gabime që nuk duhen përsëritur. Mjafton që ne të shohim, të analizojmë dhe të regjistrojmë gabimet e tyre për të mos i përsëritur dhe kemi bërë gjysmën e punës. Edhe në arsim, dhe kjo nuk ka ndodhur vetëm me pararësit e 23 qershorit, po ka qenë një vazhdim më e gjatë, një tradit fatkesisht e krijuar në shumë vite, janë bërë reforma, apo reformime dhe deformime, reformime dhe deformime, gjithmonë pa marë parasysh të tjerët, pa marë parasysh ata që e konsumojnë reformën, apo produktet e reformës. Dhe ajo që ne kemi diskutuar qysh në fillim me ministren, po e vetëm me ministren e arsimit dhe me ministrin e mirëqenies sociale dhe të rinisë, sepse tani arsimi profesional do të kalojë tërësisht nën kujdesin e ministrisë mirëqenies sociale dhe ndërlidhja do të bëhet në një formë krejt tjetër nga ajo që ishte deri më sot dhe që e pengon të arsimin profesional të zhvilloj, se kështë e mbetur si jetim, ka qënë që reformat në arsim dhe reforma në arsim të rësi është e një rësi e shumë madhe, reforma në arsim të t'i bëjmë duke përfshirë mësusit, duke përfshirë prindrit, duke përfshirë pedagogët, duke përfshirë dekanatet, duke përfshirë të gjitha ta që do të punojnë me produktet e reformës. Sigurisht që kjo nuk do të thotë që t'jemi dakord për gjitha, por kjo do të thotë që të kuptojmë mirë njëri tjetrin dhe të marrim një vendim të bazuar tek një diskutim i gjerë dhe i thellë i problemeve dhe i zgjidhjeve. Dhe kështu do veprojmë. Mbasi kemi mbaruar konkurset për drejtorët e drejtorive rajonale të arsimit, kemi pas për njëherë një takim dhe gjëja që unë u kam kërkuar ka qënë të hapim një proces diskutimi në gjithë shkollën për alter tekstin, për maturën shtetërore, për
vlerësimin e shkollave, për vlerësimin e nxënësve, për problemet që kanë nxënësit, duke përfshirë edhe prindrit, dhe jo vetëm mësuesit apo nxënësit. Besoj që një qasje e tillë do të japë reformës shumë më tepër material jetësor dhe shumë më tepër qëndrueshmëri. Përshëndetje, unë jam Eda, studente Fakultetit Ekonomisë Universitetit Tiranës. Në krahasim me vendet e rajonit, Shqipëria është e vetmja që deri më sot ka aplikuar taksën e sheshtë. Me aplikimin e taksës progresive apo të mëse të drejtë quajtur taksimi ndershëm, si mendoni se do të ndikojë tek evazioni fiskal dhe çfarë masash do ndërmarrë qeveria për ta parandaluar atë? Faleminderit. Ndoshta emocionet sa pa qartë. Ndoshta emocionet ose ndoshta nga mungesa e informacionit nuk e di që në fakt taksa e sheshte aplikojnë edhe vendet e tjera të rajonit. Kanë filluar të ndjejnë se ka diçka që nuk shkon. Rasti më i freskët është Serbia që kaloi vjet nga një nivel taksimi 10% në 15% për kompanitë. Ndërkohë që ne, pavarësisht nga kjo, dhe varësisht dhe nga zhvillimet tjera që kemi ndjekur, dhe varësisht dhe nga ajo që ne përfaqësojmë, ne jemi Partia Socialiste, jemi Alianza për Shqipërinë Europiane, Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, dhe kemi një qasje të ndryshme nga pala tjetër, për ne taksa e sheshtë është grabitje. Është grabitje e atyre që janë më të dobët. Nuk është në asnjë mënyrë një taks e cila moralisht mund të pranohet prej nesh, dhe ne nuk besojmë që taksa e sheshtë, kështu siç është aplikuar në Shqipëri, po dhe në vëndet tjera, mund të sjell ato rezultate që predikohen. Sepse sot është e qartë që nga gjithë studimet dhe analizat, nuk ka një konkluzion që me taksën shesht rritet punësimi më shumë se sa me taksën progresive, që me taksën shesht rriten investimet më shumë se sa me taksën progresive. Ndërkohë që edhe predikimi se taksa e sheshtë e lufton më mirë evazionin, nuk gjen reflektim në studimet dhe në analizat e bëra. Sigurisht që një sistem i thjesht taksimi në kushtet e një vendi si Shqipëria apo në kushtet e vendeve që nuk kanë një administratë të mirë strukturuar dhe të sofistikuar të tatimore, e bën më të lehtë punën. Dhe ne nuk do të sofistikojmë sistemin e taksimit në një mënyrë të tillë që ta kemi të pamundur përmes administratës që sot është fakt, është e dobët dhe nuk i ka të gjithë mekanizmat që duhet kishte për të funksionuar në çfarëdo sistemi taksimit, ta bëjmë këtë gjë të pamundur. Ajo që për ne është e qartë është që duhet rrisim bazën e taksapaguzëve, pra duhet luftojmë informalitetin dhe të shtojmë kontributet, duke mos ia lënë të gjithë barrën atyre që paguajnë, dhe kjo vlen për taksat, kjo vlen për faturat e energjisë, kjo vlen në tërësi për detyrimet ndaj shtetit, ndaj ligjit. Por në gjithë në kohë, me një sistem të thjesht taksimi, ne jemi të bindur që ata që fitojnë më pak, dhe këtu flas qoftë për ata që marrin rroga më të ulta apo mesatare, qoftë për biznesin e vogël, duhet paguajnë më pak. Ndërkohë që kryeministri, ministrat, deputetët apo ata që kanë rroga që për Shqipërinë janë rroga të larta, si dhe
biznesi madh do të paguaj më shumë. Dhe për ne ky është taksimi i ndershëm. Nuk flasim për shkallëzime të sofistikuara, progresive të taksave. Përshëndetje, Risa Murati, maturant në shkollën Anton Zako Çajupi. Në fakt si maturante më shqetëson mungesa e informacioni lidhje me shumicën e degëve që ofron universitetet shtetërore në Shqipëri. A mendoni se duhet bërë më shumë në fushën e këshillimit për karrierën dhe informimit mbi atë çka çdo degë ofron? Ne mendojmë që duhet bërë më shumë në të gjitha aspektet, po sigurisht duhet bërë jo më shumë, po duhet bërë gjithçka ndryshe në aspektin e informacionit për shkollat. Duke filluar që nga shkollat elementare, duke vazhduar me shkollat e mesme, duke vazhduar me shkollat e larta. Prindrit duhet dinë se në çfarë shkolle po e çojnë fëmijën. Dhe akreditimi që ne po bëjmë gati bazën për të filluar qysh për vitin e ardhshëm, pjesë-pjesë kuptohet, do të ndihmojë shumë për të dhënë një pamje të qartë të sistemit dhe për të klasifikuar shkollat sipas cilësisë dhe sipas shërbimeve që ato ofrojnë. Pa dallim, ne nuk do të akreditojmë thjesht shkollat private, ne do të akreditojmë gjithë sistemin. Dhe të gjitha shkollat duhet hynë në provën e cilësisë dhe nga prova e cilësisë gjitha shkollat duhet të kenë vendin e tyre në klasifikim, qofshin publike, qofshin private apo siç do dëshiroja të thosha shtetërore apo private që në këndvështrimin ton duhet kthehen në shkolla publike. Universitete private që bëjnë para dhe që funksionojnë si fabrika diplomash për kundër parave që marin apo si shërbime private ndaj klientit që paguan para, besoj që Shqipëria nuk ka luksin që t'i mbaj dhe vetëm pasoja mund të ketë prej tyre, ndërkohë që universitete që financohen privatisht, po, pa tjetër, por duhet në këthyre në institucione publike pa qëllim fitimi. Ky është objektivi. Tani, këtë ne duhet ta kthejmë në reformë. Dhe këtë reformë do ta bëjmë duke ndërtuar një proces gjithë përfshirës, dialogu, për të ndarë përgjithësit dhe për ndërtuar partneritetit. Përshëndetje. Erion Elezi, student i informatikës. Duke lexuar programin tuaj qeverisës, gjithashtu duke dëgjuar që duke parë që një nga kushtet që kemi nga Bashkimi Evropian për pranimin e vendit tonë në BE është lufta ndaj korrupsionit. Mund të më thoni se çdo bëhet me peshqit e mëdhenj të korrupsionit apo do duhet që t'i harrojmë gjithë ato që kemi parë dhe kemi dëgjuar 8 vite më parë? Ju nuk duhet harroni asgjë, ju duhet bëni çmosi mos harrojmë ne. Por ju siguroj që nuk harrojmë as ne, ndërkohë që e përsëris, ne nuk kemi mandat për të harruar, por ne s'kemi as mandat për të hedhur pranga në për rrugë. Ne jemi qeveria, sigurisht jemi qeveria e një shumice shumë fortë, jemi shumë të vetëdijshëm për këtë, ashtu si kur jemi shumë të vetëdijshëm që në votën e 23 qershorit ka pasur një etje për drejtësi, dhe kësaj etje për drejtësi në të shërbejmë deri në fund duke bërë pjesën tonë. Duke bërë pjesën tonë, si që kemi filluar të bëjmë, numri i rasteve të goditura për korrupsion në këta 2 muaj e pak është mbi 400% më i madh se sa në 2 muajt e pak të një vitin parë, po nuk po marrim një vitin parë se një vitin më parë qeveria e shkuar ishte e lodhur komplet dhe s'kapte dot as veten, dot kapte të tjerët, po u marrim bashk disa vite
më parë. Dhe përsëri, numri është i pakrahasueshëm. Sigurisht që ha diskutim këtë numër, sepse kur vim të ata që i quani peshqit e mdhenj, s'mund themi se në rjetë kanë rënë peshqit e mdhenj. Por ama, nga ana tjetër ju siguroj që ne do të qojmë për para drejtsis, për sa na takon, si qeveri të gjitha rastet ku do të konstatojmë nga auditimi i shkuarës arsye për ndjekje penale. Pa kursyer askënd në asnjë nivel. Dhe këtë do ta bëjmë duke ndarë me publikun dhe sigurisht për këtë ne do të kërkojmë që prokuroria dhe gjykata të marrin përgjegjësinë e tyre. Por askush do të harrojë që tek e fundit ne nuk kemi as prokurori, nuk kemi as gjykatë. Ndërkohë që kemi detyrën që edhe prokurorinë dhe gjykatat t'i bëjmë të funksionojnë më mirë përmes reformave dhe përmes mekanizmave që duhet ndërtojmë bashkarisht edhe me palën tjetër në Parlamentin e Shqipërisë. Mirëmbrëma, zoti kryeminist, është një kënaqësi të veçantë fakt jemi këtu, edhe unë jam Ana Dushi nga gjimnazi Petronini Luarasi këtu në Tiranë. Edhe duhet të bëja një introdukt fare të shkurtër, sepse nuk dua të ha shumë kohë, që lidhet me këtë faktin e gjithë përfshirjes që ju na bëni. Është vërtet për t'u vlerësuar që edhe ne asistojmë në demonstrimin e këtij ambienti që mbart ka me vete gjithë atë jeshinë dhe fisnikërinë e mundshme. Dhe sigurisht ky lloj bashkëbisedimi, bashkëkomunikimi ka qenë çlirët, edhe bëri shumë përshtypje kjo formë rrumbullakët që më kujton atë truezën e Arturit, dhe që na vëneve në barazim me njëri tjetrin, sigurisht që unë do thoja që nga një vizitë shumë e këndshme. Tani për ta kaluar atë optikën tonë një çështje që vërtet ju e cekët më parë, por që meriton vëmendje, sepse në fund fundit është një çështje që shqetëson kontingjentin e maturantëve të këtij viti dhe lidhet me edukimin. Në fakt në kokën time edukimi ka qenë si një premis, po themi, për ta përmirësuar natyrën njerëzore. Edhe kur ne flasim për maturën shtetërore, ju së bashku me zonjën Nikola keni parashikuar që t'i bëni një formatim maturës shtetërore, çka do të thotë do të jepni më tepër prioritet mesatares, edhe në të njëjtën kohë lënda e anglishtes do të jetë një provim i detyruar që ne duhet i ndërshtrohemi. Dhe së fundmi un kuriozohem shumë të di se në këtë fund vit të ethshëm, në këtë dhjetor të ethshëm që ne presim statusin e vendit kandidat, kisha shumë dëshirë të njëja ato mbresat tuaja, edhe në tjetën kohë sa besim plot jeni ju, mbi këtë, le të themi, rrugën e re që Shqipëria pritet të nisë, edhe që le të shpresojmë që edhe ajo do ketë rastin të printojë ato hapat e saj në rrugën e integrimit. Falenderoj shumë. Tani, me që ndoshta edhe nga që jemi afër u impresionova nga paraqitja që bëre, kështu që do para se të përgjigjesha do merja të drejtën pyesja për mesatarën edhe për anglishtën. Kush mendimi yt? Mendimi im, e vërteta është që në qoftë se flasim për mesatarën, është shumë e drejtë që të jepet prioritet, një përqindje më të lartë që mesatarja duhet zërë tek nxënës, sepse e vërteta është një provim nuk mundet domosdoshmërisht të përcaktojë gjithë potencialin e një nxënës, sikur llogaritet potencialin në 3 vite që ai duhet jap. Kështu që kjo e mesatarës, unë jam patriote shumë e fortë kësaj çështjeje, por në qoftë se flasim për lëndën e anglishtes, unë do ndjesha e aftë dhe zonja për ta dhënë, por çështja është masivisht. Sa janë të përgatitur nxënësit? Që do thotë mirë ne jemi në Tiranë dhe anglishtes i jepet gjithë vëmendja e dur. Po çështja është po në rrethet e tjera. Dhe pse të penalizohen nxënësit mbi këtë çështje? Absolutisht anglishtja është një atill lënd që meriton gjithë përkushtimin e nevojshëm, sepse na lidh me vendet e tjera. Faleminderit. Kuptoj shumë mirë edhe flasim me ti, po mund flisim edhe me ti, tu jemi në kushte e barazie. Ajo që the për anglishtën vlen pak dhe për mesatarën, besoj unë. Pse? Sepse sigurisht është më së normale, duhet ishte bërë shumë më përpara, që edhe anglishtja, madje unë do thosha një gjuhë huaj, duhet ishte
jo domosdoshmërisht detyrimisht vetëm anglishtja, por edhe frëngjishtja dhe një gjuhë tjetër, nuk e di, të jenë pjesë provimit. Por si mundet kjo të jetë e detyruar dhe imponuar kur në një pjesë të madhe të shkollave s'ka mësues anglisht? Sot s'ka mësues anglisht. Ka shkolla të tëra që nuk kanë fare mësues anglisht. Unë kam hasur këtë gjë vet gjatë periudhave të kontakteve me njerëzit para 23 qershorit. Dhe ne kemi hasur këtë në grupin e programit tonë, kur kemi kontaktuar në shumë realitete, dhe kemi dëgjuar që mungesa e mësuesit anglisht është një problem. Ashtu si kundër në shkolla nëndvjeçare, problemi i mungesës mësuesit anglisht, sidomos në zona të vështira, po dhe jo në zona shumë të largëta, si këtu pranë Tiranës mbrapa Dajtit, në ashtu është një problem themelor i komunitetit. Ku kemi dëgjuar, nuk duam as rrugët, as këto, për para mësuesit anglishtë për fëmijën. Ndërkohë që ke mesatarja, prapë, nuk e di a jam kaq patrioti flak sa ti, po edhe unë, që se përdorim të termë, nuk do isha kundër, por aba, përsëri kemi problemin e bazës së nisjes. Sepse fiktiviteti i notave në njësër shkollash private, apo ndryshimi i notës, i ndryshimi i peshës së 8-ës, të 7-ës, të 9-ës, apo të 10-ës, nga qëndra në për periferi, dihet që mund të bëjë diferencën. Kështu që është absolutisht legjitime që dy ato çështje të trajtohen, që dy ato çështje të shikohen në perspektivë, por që të mos nxjerrim syt për të vënë vetulla duke e bërë këtë gjë symbyllur. Sepse kemi nevojë të vendosim një bazë të qëndrueshme, konkurrence të drejtë, që do të thotë një bazë ku të gjithë kenë mundësin të konkurojnë në pozita sa më të barabarta dhe pastaj të vlerësojmë meritën mbi këtë bazë. Për këtë arsye, ne do të këmbgulim që na duhet më parë një transformim i madh, një transformim në mendësi dhe në përmbajtje i sistemit ton, ku ndarja midis shtetit dhe privatit nuk duhet jetë ndarja midis një pjesë të sistemit që merr para dhe ushqen parazitizmin, dhe një merr para nga taksa pagusit, dhe një pjesë të sistemit që i merr parat nga xhepat e prindërve dhe ushqen fiktivitetin. Kjo duhet ndeshur që në fillim, duhet përballur që në fillim dhe duhet mundur që në fillim me një sistem të ri që e përsëris duhet jetë produkt i një mirë kuptimit madh shoqëror dhe i një bashkëpunimi intensiv mes shkollës, prindërve, nxënësve, universitetit, studentëve, qeverisë, pra për të pasur një mirë kuptim mbi kush janë çështjet dhe hap pasapi për ndërtuar një proces. Dhe për të shkuar pastaj hap pasapi dhe tek rritja e peshës së arsyeshme të mesatares, tek ndryshimi përmbajtësor, po dhe tek ndryshimi në sistemin e maturës shtetërore, dhe tek garantimi i konkurrueshmërisë në universitet pavarësisht, ashtë universitet që paguhet nga xhepat e taksa paguesve, apo është universitet që paguhet nga xhepat e familjeve dhe studentëve. Është shumë e rëndësishme që ti bëjmë këto hapa me vedien se ky sistem është i falimentuar, por ama se ndryshimi i këtij sistemi nuk mund të bëhet
si që tha vajza më përpara, ashtu si që janë bërë ndryshimet në të shkuarën, që pastaj kanë rezultuar të paqëndrueshme dhe të me pasoja që kanë lënë pas boshllëqe të mëdha. Zoti Kryeministri, doja t'ju adresoja pyetje të tjera që vijnë nga rrjetet sociale, konkretisht nga Twitter, ku Sonili pyet si imagjinoi ardhmja pa komunizëm, me më shumë xhupa dhe atlete apo ishte diçka tjetër? Si imagjinoi atëre? Po. Po secili e kishte imagjinatën në zënë me pjesën që mund ta drejtë më shumë, për dikë ndoshta ashtu, për dikë tjetër me më shumë muzikë dhe më shumë piktura të ndaluara, për dikë tjetër me më shumë mundësi për të zgjedhur mes vendeve ku donin të jetonin, për dikë tjetër me më shumë liri nga prindrit dhe me më shumë drejta për të hikë nga shtëpia për para se sa me u martu, sepse atëhere si ke do të nga shtëpia për mos martoheshe, dhe po e lidh pyetjen me pjesën tjetër të pyetjes që bëri vajza, lidhur me statusin e vendit kandidat dhe me ecurinë e mëtejshme. E rëndësishme është që ne të jemi të gjithë të angazhuar dhe të vetëdijshëm që integrimi evropian nuk është udhtim për diku. Nuk është një rrugë e shtetit që përfundon në Bruksel, por është një udhtim brenda vetes për të ndërtuar gjithë ngrehinën e vlerave dhe të parimeve të Europës bashkuar në shoqërinë tonë dhe mbi këto vlera dhe parime për të ndërtuar Shqipërinë Europiane. Për të pasur Europën këtu, në shkollat, në universitetet, në spitalet, në rrugët, në shërbimet që marim. Pyetja radhës një drejtohet nga Samueli, cili do të di më shumë si princesa si kryeministër. Ku mendoni se çalon rinia sot dhe cilat janë problemet më akute? Ku mendojnë se qalon rinia? Unë mendoj vetëm ku qalon qeveria, se ku qalon rinia është një, besoj unë, brutaliteti pa nevojshëm për të marrë me, dhe mbi të gjitha është shumë rëndësishme që sotë, vetë rinia, që në fakt nuk është një një koncept që ishte para 23 vjetës, që rinia ishte një koncept uniformizus që gjithë ishin një dhe rinia ishte një dhe çdo njeri në një moshë saktuar ishte pjesë e kësaj rinia, është e përbërë nga pjesë ndryshme, nga grupe ndryshme, nga shumë individualitete lavdi Zotit, dhe kështu që disa çalojnë, disa vrapojnë, disa ngecin, disa ecin, por në tërsi besoj që nuk është rinia që qalon, por është sistemi ynë i edukimit që qalon, dhe sigurisht që qalimi i vrazhdi sistemi tonë të edukimit, sjell pastaj edhe qalim të rinisë. E fundit për ty dhe pastaj Rama. Redi ju drejton pyetje dhe unë do të lexoj ashtu siç ajo e ka shkruar. Edi Rama, çfarë ju ban juve të lumtur? Që më bënë mua të lumtur. Unë besoj që lumturia është fjalë shumë e madhe, po në të njëjtën kohë njeriu duhet të jetë i lumtur kur bën punën që do. Sepse jo gjithkush e ka këtë mundësi. Ka shumë njerëz që nuk e bëjnë dot punën që duan, ose më sakt, punën që duan, apo gjërat që duan, i bëjnë mbas pune. Ndërkohë që janë detyruar të bëjnë një punë që nuk është detyrimisht gjëja që duan të bëjnë gjatë ditës. Dhe nëse njeriu arrin të bëjë punën që do, në kohën e punës, nuk ka pse të ankohet se nuk është i lumtur. Edhe pse pastaj lumturia është një fjalë shumë e madhe që unë përgjithsisht nuk e përdor. Përshëndetje. Adila Sanxhaku nga Fakulteti i Gjuhëve të Huaja. Me ngjitje në shkallëve
të karrierës suaj politike, sigurisht janë rritur dhe përgjegjësitë, do mos edhe problemet edhe përgjegjësitë që keni. Një nga, unë doja të pyesja ku zoti kryeministër, cili është vendimi më i vështirë që ju keni marrë, ju është dashur që të merrni këtë kohë. Faleminderit. Unë e bindem që ju e dini ku është vendimi më i vështirë. Sigurisht që vendimi më i vështirë ka qenë vendimi për armët kimike. Një vendim që erdhi për të marrë në kohën kur sapo kishim filluar punën, një nga do vendime shumë të vështira që kjo punë ti nxjerr përpara, më sa duket, dhe që ti nuk zgjedh dot nëse do të merresh apo zot merresh me vendimin që është për të marrë, po duhet të marrësh vendimin. Në kushtet kur Shqipëria ka marrë një rrugë të qartë në orientimin e vetë euroatlantik, është antare e NATO-s, është e angazhuar në procesin e integrimit evropian, pra është në një fush veprimesh dhe ndër veprimesh ku jo gjithë shka, është zgjedhje e lirë. Dhe nga ana tjetër, në kushtet kur ne ndoshta më shumë se të tjerë, për shkak të memorjes shumë të freskët të një barbarie siç ishte regjimi komunist, jemi ndoshta më të ndjeshëm ndaj barbarive të natyrës ndryshme, edhe pse ajo kasapana në Siri është e pashoqe për kohët moderne, dhe kur Shqipërisë ju kërkua të merrte përsipër një rol që i kalon për masat e një vendi të vogël dhe e kthen një vend të vogël në një qytetar global, nëse mund të përdorë të shpreh. Fatkeqësisht nuk u përmbushën të gjitha kushtet që do ta kishim bërë këtë vendimmarrje, një vendimmarrje pozitive, dhe kështu vendimi që u mor ishte ai që gjithë e din dhe rezonoi plotësisht edhe me dëshirën e pjesës më të madhe të popullit që u shpreh përmes një proteste që ishte në fakt pjesë aktive e një debati dhe e një procesi vendimmarrës. A ishte vendimi i vështirë? Përshëndetje zoti kryeministër, unë jam Bëjken Gjoleka, maturant në shkollën e mesme Petronin Luarasi. Shumë nga pyetjet që kisha përgatitur për ju u ezauruan që nga gjithë përfshirja në procesin e vendimarjes mbi maturën shtetërore deri tek diferencat midis taksës progresive dhe taksës sheshtë. Sidoqoftë doja t'i rikthesha edhe një herë temës armëve kimike për faktin e vetëm se si shumë shqiptar dhe unë kur dëgjova nga përfaqësuesi më i lartë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës të thoshte një natë para vendimit tuaj se do të ishte shumë i zhgënjur në rastin e një joje nga shqiptarët, do doja dije se deri në çfarë pike kishin ecur negociatat e Shqipërisë me instancat përkatëse në lidhje me çështjen e armëve kimike. Në shkuptim deri në çfarë pike kishin ecur në atë moment apo në momentin që ky përfaqësues doli dhe tha që do të ishte shumë i zhgënjur, deri në çfarë pike kishte planuar Shqipëria apo kishte diskutuar Shqipëria mbi këtë çështje? Jo, ishim në kushtet kur çka ne kishim kërkuar nuk ishte përmbushur, gjasat që gjërat përmbusheshin në harkun shumë të shkurtër të kohës që mbetet deri tek afati
ishin zero, kështu që praktikisht ne nuk arritëm dot që të bashkojmë nga njëra anë dëshirën për të angazhuar në një proces që ishte jashtëzakonshëm dhe që do t'i kishte dhënë Shqipërisë shumë nga hyjpamja e dinjitetit në sytë botës me ato nevoja që ishin domosdoshme për një vend vogël si Shqipëria për ta marrë përsipër këtë barr. Mospërputhja e dëshirës me mundësitë në mungesë të kushteve që mund të përputhnin të dyja solli vendimin. Dhe vendimi ishte absolutisht i vetmi që mund të merrej në ato kushte. Kisha edhe një pyetje tjetër realisht disi më personale, të cilën mund zgjidhni të mos i përgjigjeni. Unë jam i mendimit se për të njohur më shumë një njeri duhet të njohësh padyshim autorët e tij të preferuar. Dhe do të pyesa cili është shkrimtari juaj i preferuar, nëse është një apo më shumë, dhe cilat janë veprat tuaja të preferuara. Nëse do thosha shkrimtar mund të jenë më shumë se sa një, po nuk po të them më shumë, po të them dy. Njëri s'është shkrimtar për mua, njëri është vetë letërsia, që është Shakespeare-i, dhe tjetri që ka qenë shumë i rëndësishëm për mua, sepse kam lexuar kur ishte i ndaluar, është Dostojevski. Përshëndetje, zoti kryeministër. Unë jam Sara Shumë, kam vinë nga gjimnazi Petronili Luarasi, dhe fillimisht doja t'ju përgëzoja për nismën e re që keni marrë, që është vërtet e nevojshme. Dhe së dyti falenderoj për vlerësimin që na bëni, vlerësimin e vazhdueshëm që na bëni ne nxënësve të ekselencës. Pyetja ime është e thjeshtë. Duke qenë maturante dhe në prag të vendimit të madh për të ardhmen time, ajo që më shqetëson më shumë është pikërisht e ardhmja. Dhe është e vërtet ajo që thatë pak më parë, që ne jetojmë me ankthin e të nesërmes. Dhe pyetja ime është realisht sa prioritet ju jepni rinisë shqiptare. Pra, kur them realisht konkretisht, cilat janë masat që ju po merrni dhe çfarë do të bëhet për ne në mënyrë që kjo rinit mos i drejtoj syt vetëm nga Europa, por të ketë atë ndjenjën për një të ardhme sa më të sigurt, edhe pse jo këtu në Shqipëri. Unë kam pasur gjithmonë problem kur isha në moshën tuaj që të më thoshin prindrit, apo të më thoshin mësuesit, apo të më thoshin profesorët çfarë do të bëja. Edhe atëherë thosha me vete, në u bëfsha në njëherë prind apo profesor, s'do i them fëmijëve apo studentëve se çfarë do të bëjnë. Edhe nuk kam heq dorë në fakt shumë nga kjo gjë, edhe pse të detyron pozita e prindit apo pozita e pedagogut që të thuash gjërat që ke për të thënë. Kështu që mënyra si unë i them gjërat që kam për të thënë, qoftë kur vjen puna me djalin apo me vajzën, qoftë kur vjen puna kur vite puna në atelier dhe këtë e dinë gjithë studentët e mi, është unë mendoj që një rrugë mund të jetë kjo. Ose në këtë rast unë do bëja kështu. Po ti zgjedh. Nëse pëlqen kjo alternativë për ta ndjekur apo nëse pëlqen kjo rrugë për ta eksploruar tek studentët ose nëse do të eksplorosh një rrugë tjetër. Vazhdo me rrugën tjetër dhe takohemi në stacionin tjetër të shohim se ku ka çuar rruga që unë propozoja apo rruga që ti propozon. Ajo që besoj unë shumë është se sa më shumë komunitet të krijojmë, sa më shumë komunitet të krijoni, aq më shumë secili do të jetë i mbrojtur,
nga gjëra që mund të vinë nga të katër anët, nuk flasim fizikisht, nga gjëra që mund të vinë nga të katër anët si probleme, dhe po ashtu që secili do të jetë më i pasur në mendime, më i pasur në idet për ku jeton, dhe më i bindur bindjet e veta. Prandaj ne do bëjmë çmos që shkollës t'i japim për masën e qendrës komunitare. Por ne do bëjmë çmos që shkollën mos e kemi vetëm arsim, por ta kemi dhe edukim, dhe që edukimin mos ta kemi një proces të imponuar nga lart poshtë, por ta kemi një proces që ndodh përmes krijimit të komunitetit dhe përmes ndërveprimit me komunitetin. Në fund fundit, besoj se sa më shumë komunitet të krijojmë, aq më të mbrojtur jemi në të gjitha aspektet. Dhe për të mbyllur përgjigjen e pyetjes, besoj që sa më pak ose sa më shumë komunitet krijoni, aq më pak ju do thoni çfarë do bëni ju për ne, dhe aq më pak do thoni çfarë duhet bëjmë ne për ju. Në kuptimin që tjetër është pyetës çfarë do bësh ti për mua, tjetër është thua, shiko, unë duhet bësh të për mua. Kjo është gjëja që duhet. Do të bërë kjo sepse kjo vlen për mua, kjo vlen për ne. Jo kjo. Asa jo, po kjo. Besoj. Përshëndetje zoti Rama. Pikë së pari dua t'ju falenderoj për mundësinë që ju i keni dhënë ekselencës, zënësve ekselent ose shumë të mirë që të vinë të sqarojnë pak sa ato dilemat e tyre. Shqipëria gjatë gjithë këtyre viteve na ka dhënë dy imazhe. Imazhin e një vendi i cili vuan nga kompleksi inferioritetit dhe imazhin e një makine motorit të cilës ngjec her pas here. Fajin se kush e ka për këtë, kush nuk e jep benzinën, ndoshta nuk është momenti për ta sqaruar këtu. Do doja të pyesja ju që si mendoni, e konsideroni rinin ose shtresat e tjera të popullsisë të vlefshme në mënyrë që t'i japin kontributin e tyre për të hapur atë derën e ndryshkur të dhomës errët se ku Shqipëria është kyçur aktualisht. Dhe për ta mbyllur pyetjen, mendoni se do t'i bënte njerëzit pak sa më ndërgjegjshëm që të provonin atë ndjesinë që Raskolnikovi provoi në mënyrë që të bëhen pak sa njerëz më të mirë? Faleminderit. Me siguri të pëlqen letërsia dhe mërëshme letërsi, se dhe pyetja ishte shumë poetike. Por gjë që mund të them është që sot mundësit për të informuar, mundësit për të ditur dhe për të kuptuar botën ku jetojmë, janë miliona herë më të mëdha se sa ishin para 20 vitesh. Rreziku është që të humbasësh në xhunglën e informimit dhe të gjithë llojeve të informacionit që çdo ditë të dalin para syve, por me siguri është më mirë kështu se sa ç'ishte. Dhe me siguri ata që janë të fokusuar, siç me siguri jeni ju të gjithë që jeni këtu sot sepse jeni zgjedhur mes atyre më të mirëve, jo vetëm që do të gjenë rrugën për të hapur derën për vete, po pa dyshim nëse do të kenë dhe vullnetin që të kontribuojnë si qytetarë, do të japin një ndim shumë madhe që të hapin me tjerë dyert njëra pas tjetës dhe për vëndin e tyre. Dy pyetjet e fundit më bëjnë shenjë, sepse ora ka kaluar jashtë parashikimeve. Përshëndetje, unë jam Stella Muçaj nga gjimnazit Qemal Stafa, Tiranë.
Duke qenë se dita e rinis u vendos në datën 8 dhjetor pikërisht për të përkujtuar lëvizjen studentore, të cilët inspiroheshin gjithmonë nga parrulla e duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Tani, në ditët e sotme, kur ne jemi në pritje të statusit kandidat nga Bashkimi Evropian, unë doja t'ju pyesja juve, sa e shini ju të realizuar këtë ëndër, a i ka realizuar Shqipëria kushtet që Bashkimi Evropian i vendosi, dhe mbi të gjitha, në qofë se ne e marim statusin kandidat, unë, familja ime, gjithë familjet e zakonshme të këti vëndi, qëfar përfitimi do të kenë? Me siguri statusin vëndin kandidat nuk është ajo që mund keni dëgjuar, që janë kaq para, kaq vende pune, kaq fabrika, kaq kantiere. Dhe me siguri, unë vetë nuk e kam ëndër. Ëndra ime është Shqipëria, antare në Bashkimin Evropian, dhe statusi i vendit kandidat është një stacion për të shkuar drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Ndërkohë që Shqipëria sot, si kundër thot Komisioni Evropian, është e gatshme ta marrë statusin e vendit kandidat. Propozimi i Komisionit Evropian është i qartë, por keni parasysh që statusi kandidat jepet me pëlqimin e të gjitha vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Dhe sikur një vend anëtar thot, jo, një prisni një minutë, se mirë dakord, po të presit dhe pak, statusi kandidat nuk merret, po shtyhet për 3 muaj, për 6 muaj, apo për një vit, si pas raundit të mbledhjeve të këshillit Evropian. Tani, sigurisht që do të ishte një gjë shumë e mirë, që të gjitha vendet anëtare thoshin po, Shqipëria do ta marrë statusin e vendit kandidat, dhe ne ta mbyllnim këtë fazë, pastaj fillon një fazë tjetër për të hapur negociatat, që është pjesë realisht jo e letë, dhe pastaj fillojnë negociata dhe pastaj fillojnë gjithë kapitullet e negociatave, kapitull pas kapitulli, si në shkollë. Po bëjmë detyra shtëpie dhe po shkojmë klas pas klase, vit pas viti për të marrë në fund të drejtën që të ulemi në tryezën e Bashkimit Evropian. Thënë të gjitha këto, nuk është e pamundur që një vend anëtar, dy vend anëtar, disa vend anëtare të mos jenë gati që t'i thonë Shqipërisë po. Por është absolutisht e sigurt që pavarësisht me status pa status, ne do të vazhdojmë rrugën drejt Bashkimit Evropian, duke vazhduar të bëjmë atë që kemi thënë kohën parë, se për ne integrimi evropian është modernizim i vendit tonë, është modernizim i shtetit tonë, është modernizim i institucioneve tona, është modernizim i shërbimeve për qytetarët, është modernizim i qeverisjes, është modernizim i raporteve mes shtetit dhe qytetarit, pra është të ndërtojmë Shqipërinë evropiane këtu, dhe për këtë ne procesi i integrimit evropian na ndihmon maksimalisht, dhe për këtë sfidat e këti procesi, pra provimet njëra pas tjetës, në ndihmojnë maksimalisht. Dhe pa dyshim, ne besojmë që Shqipëria duhet ta marrë statusin, siç beson dhe Komisioni Evropian. Nëse gjitha vendet anëtare do të thonë po, ne do të jemi të kënaqur, por nuk do të bien trumpetat e fitores, nuk do të bien daullet e triumfit, nuk do të dëgjoni as nga unë dhe as nga qeveria që dalim dhe të festojmë, nuk do t'ju ftojmë në një koncert qeveritar ku krahas mitingut kemi dhe një grup rocku për t'ju mbajtur me gajret, po përkundrazi, për ne do t'jetë mbyllja e një kapitulli ku ka kontribuar edhe tjerë. Kanë kontribuar edhe ata që ishin para nesh në këtë aspekt, pavarësisht se shumë gjëra si kanë bërë si duhet, ka gjëra që i kanë bërë si duhet, në funksion të procesit të integrimit, kanë kontribuar dhe ata që ishin përpara atyre, pra është një proces që ka kohë që ka filluar. Dhe do të vazhdojmë rrugën. Kjo është e gjitha. Nuk është se ditën e nesërme mbas statusit, ne do jemi
në një vend tjetër. Ne do jemi prapë këtu, ne do vazhdojmë përpjekjen tonë, sepse rruga drejt Bashkimit Evropian është shumë më e gjatë se kaq dhe nuk është një rrugë lehtë, po është një rrugë për të bërë më patjetër. Denada Bucic, gjimnazist e Majt Stafa. Tërëma do doja t'ju falenderoja për mundësin që na dhatë për të thënë gjitha pyetjet që ne kishim edhe për të marrë një përgjigje për gjitha këto pikë pyetje. Së dyti do doja t'ju uroja vërtet shumë suksese në mandatin tuaj 4 vjeçare dhe e di që Shqipëria është një vend që ka shumë problematika dhe uroj që juve vërtet ta justifikoni votën që populli ju dha. Dhe së fundmi do doja të kaloja tek pyetja. Nga 1 tek 10 me çfarë note vlerësoni juve veten si politikan edhe nga të gjithë figurat politike në arenën ndërkombëtare, cila është ajo figurë që do doni të ngjasoni për nga historia që ata kanë lënë pas. Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Mos më kërkoni të vë not vetes, jo se nuk ja vë në, kur jam me veten, po që t'ja vëm publik është pak kërkes e pa jo shumë bujare, sepse t'jeni të sigur që unë vetë vetes nuk i vë 10 asjerë. Se për ndryshe pastaj nuk do qohesh atë nesërmen për të përmirësuar gjërat, duke u munduar në radhë parë që të përmirësoj atë pjesë që ka të bëj me mënyrën si unë punoj. Përsa i përket politikanëve, drejt për drejt, shu dy më vinë me njërën mund, Bill Clinton dhe Tony Blair. Besoj që janë dy lider të një lojë shumë të posaçëm dhe janë dy politikanë që kanë transformuar politikën dhe kanë kaluar politikën nga një epokë në një epokë tjetër. Janë dy parencit e politikës së kohë moderne, ndërkohë që sigurisht pastaj po të shkojmë më mbrava në histori, ka plot të tjerë cilve nuk mundet vetë se të përulemi me shumë admirim dhe respekt. Nuk dua vetëm 30 sekonda për djalin që mos ngelet i zhgënjur në fund. Duhet të jetë nxënës shumë i mirë se duhet tamam si ata që i thoshin atëherë peshkop në gjyslyke. Thuaj pyetjen që ta mbyllim. Faleminderit. Pyetja ime ka lidhje me mediat. Duke filluar që nga viti 1945 edhe deri në vitin 2013, Shqipëria nuk e ka gëzuar asnjëherë lirinë e medias, qoftë mungesë theksuar e lirisë medias deri në mungesë pjesë e lirisë medias. A do jetë qeveria juaj piknisja e një të ardhme aje ku liria e medias do të jetë e padiskutueshme? Shiko, të lutem, mund të themi çfarë duam për Shqipërinë mbas 90-s, po mos e krahasoni me Shqipërinë mbas 45-s, sepse janë dy botë ndryshme. Dhe sigurisht që liria e medias nuk është kurrë e përsosur, por ama prap krahasimi para 90-s me mbas 90-s, përsa i përket lirisë medias nuk shkon. Flasim për diktaturë, për barbari, për prerje gjuhësh në kuptimin fizik të fjalës, dhe për një liri tërësisht papërsosur, me shumë probleme, me shumë cënime, jam shumë dakord, në basë. Sigurisht që ne do të ndiheshim keq, në qofë se edhe në këtë aspekt nuk do të sillim ndryshim, edhe pse besoj që përsosmëria e lirisë së medias nuk baron kur. Nuk është e përsosur në vënde që janë shumë të përsosur se ne, nuk ka si tjetë përsosur në Shqipëri, dhe kjo nuk lidhet vetëm me qeverinë, apo nuk lidhet vetëm me vullnetin e mirë ose të mbrapsht të një qeverie. Dhe duke ju falenderuar, dhe të mbyll me dhënin përgjigje të dhënin e pjesës dytë përgjigjes të djalit që kërkoi dinte për veprat që mua më pëlqejnë, dhe kam shumë dëshirë të kujtoj gjithmonë ndër disa vepra një pasazh të mrekullueshëm
të Kazanzagjesi, ku njëri personazh i thot tjetrit, anije, jeta është një anije që e pret vetëm një liman, vdekja. Dhe tjetri thot, po mirë kapedan, atëherë për çat luftojmë kur të gjithë do vdesim? Mos pyet, i thot, lufto. Faleminderit.